kur parohen e liq, pa pasur nevoj fare që të kërkojnë 2 të 3 po, të votave të kështetës. Po, Zotit Cakulli, edhe një qështje tjetër, bukur e rëndësishme është edhe për vota që vinë jash Kosovës. Në fakt, në bas të këti prej kligjës si pritë që të menagjohen si votat e diasporës, është edhe vota që vinë nga Sërbia. Së pari, a, në kodër të votimit jash vendit, tashmë është transformuar po në tërsi, me janë shtuar edhe dy opcione për votimin jash vendit. Së pari, qëtëtarët që jetojnë jash vendit do të kjenë të drejtë të votojnë në misionit diplomatike që Kosova ka jashtë vendit, përsa ku që të njëtat përmbushin kriteret apo standardet e përcaktuara nga KQZ-ja në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme. Në fakt kjo pikë për ne është problematike për shkak se i ofron KQZ-s mundësi që të përcaktojë që ta zëvmën një proces zgjidhur që çendri i plocën kushtet për qen, uh, qendrë votimit, ndërsa në një proces tjetër e njëta qendër mund të mos vlerësohet nga ana e KQZ-s si e përshtatshme për të zhvilluar procesi i votimit. Së dyti është ofruar edhe mundësia e votimit me postë në ambasadë, duke ulur ndihmshëm koston që kanë pasur qytetarët, për shkak se pastaj do të ishte ambasada për e të shteti i Kosovës që merr për sipër barrën financiare të zhvillimit të këtij operacioni. Kjo një kohësisht vlerësojmë që është zgjidhja absolutisht ideale për një situatë të tillë, për shkak se për të financiare adreson edhe problemin e vonesave të ardhjes së pakove të votuazve jashtë vendit, me qenë se, dherë më tani, për shka këtë arsujeve të ndryshme, falimentimi të kompanive, vonesave të dërgesave postare, ka pasur mira vota të shtetarve cilat nuk janë numëruar për shkak se nuk kanë ardhur në ku. Derisa me rregullimin e ri është përcaktuar që për sa kohë që ambasada njofton që janë dërguar në ambasadë në afatin 24 orësh para mbylljes së qendrave të votimit apo në ndonjë afat tjetër të përcaktuar, për sa që shkojnë votat, të njëjta do të priten deri vi të vinë në Kosovë sa do që kjo mund të marrë kohë. Ndërsa problematik do të mbetet përcaktimi numrit maksimal të votuesve në një qendër të votimit, pra ne emi absolutisht në favor të ofrimit të sa më shumë mundësive për votuesit jashtë vendit që të përfshihen në proces e por jo duke u cenuar integriteti i zgjedhjeve dhe për më tepër jo duke uh, letejmi bër kompromis me rregullsinë e procesit zgjedhor. Uh, tazëm Gjermania si vendi uh, ku uh, supozohet ka numrin më të madh të qytetarëve të Kosovës ka gjithsej 7 misione diplomatike dhe nëse gjitha plëcun kriteret e këqëzës, sërish numri maksimali votuze që mund të ushtrojnë të drejten e votës aty, është shumë fish me voglë së so numri shtetarve që mund të keni interes të abëj një gjithë të tjilë. Pra ndaj, duhet që jenë modalitete që të mundësot sa so ma efektivisht u shtrimit të drejtës e votës, Ndërsa në raport me votat e ardhur nga Serbia, tashmë është përcaktuar që të drejt vote në Kosovë kanë vetëm shtetasit të Kosovës, që në kuptim përjashtim automatik të një numri të madh të qytetarëve që mund të jetojnë në Serbi, e cilët nuk kanë shtetësi të Kosovës, por që deri më parë, duke u thirrur nga një lidhje gjaku e familjarëve të tyre, kanë mundur që të ushtrojnë këtë të drejt. Tashmë, në kuadër të votimit me postë do të nevojitet që të ketë vulën e dërgesës postare, pra kodifikuar një akt gjykimi Supreme, që në kuptonë se votat nga Serbia mund të vinë si të tila vetëm nëse njësën si dërgesa postare nga Serbia, për çka unë besoj që do të nevejtet një marveshje e re në mes të Kosovës dhe Sërbis për njojnë e juridikcionit të postave të ndërsjela, përshka kësa aktualisht, Sërbia nuk e nje postën e Kosovës dhe juridikcionin e saj dhe nuk e nje si uh, zyrë uh, letemi të pavarur postare, me që razë vëtu e si ta ose do duhet të vi në Kosovë, ose do duhet që përmes vendeve të treta të dërgojnë uh, letemi pakot e tyre me fletë vëtime. Po, dësa, saj përket sistemi të juridik u shtetu, se dim që ka disa presidenti do të gjithë dhe i prej, prej popullit me votën e drejt për drejt pra nga popullit dhe ju nga kuvendi. Së është reguluar këtë qështja aktualisht me këtë prejklik? Uh, As një prej qështjeve përmbajtësore të stemi zgjëdor të tila si pragu, zonat, listat, mnjëra zgjede se presidentit nuk janë trajtuar fare nga këtë prejklik, a edhe për shkak të arsyes që për këtë nevojitë ndryshime kushtetuese. Pra kjo nuk mund të rregullohet vetëm me ligj, duhet që të ndryshohet kushtetuta dhe duke ditur që lista serbe në vazhdimsi e ka bojkotuar punën e kuvendit dhe të gjitha iniciativat, ka qenë vështirë besueshme që mund të sigurohen votat për një ndryshim të tillë. Mirë po, e shfar duhet bëhet e qartë është që ndryshimi mënyrës së zgjedhjes së presidentit nuk në kupton automatikisht edhe kalim në modelin gjysmë presidencial, për shkak se edhe aktualisht për sa so kohë që presidenti zgjedhet nga ana e kuvendit, krahasuar me presidentët e tjerë ta zëm në rajon që zgjidhen drejt për drejt nga populli, uh, presidenti i Kosovës ka edhe numerikish, por edhe uh, në kuptimin përmbajtësor, shumë më shumë kompetenca se si sa so ta zëmë presidenti i maqëdënis që zxedhet drejt për drejt nga vota shqetare. Më shumë kjo ka të bëjmë evitimin e rasteve të pazareve politike për zxedhen e presidentit, apo potencialit për shkuarje në zxedhet i ashtë për shkak të dështimit për zxedhen e presidentit, se si sa so që efektivisht mund të adresojnë